Mirëmëngjes, Klaudia. Mirëmëngjes Matilda, mirëmëngjes Flor dhe mirëmëngjes të gjithë teleshikuesve të Radio Televizionit Shqiptar. Fillimisht ju uroj një javë sa më të bukur, sa më të mbar. Komplimenta si gjithmonë e nisni javën me plot ngjyra dhe kështu do të jetë dhe kjo javë që ngjyra e kishe për Matildën, besoj, apo ja? Po, ti me Florin mi pas keni fut nga një të zezë aty në mes. Po duhet, të gjitha ngjyrat duen, të gjitha ngjyrat e spektrit. Gjithsesi, kjo javë pritet të jetë kryesisht e nxehtë, me kthjellime, me vranësira të pakta kalimtare mesatare, por më të përqendruara në relievet e larta malore, të cilat do të shoqërohen me rreshje shiu me intensitet shumë të ulët dhe lokalisht mesatar, por përgjithsisht dita e sotme do të jetë me diell. Sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak, në vendin tonë do të ndikohet nga kushte atmosferike kryesisht të qëndrueshme, moti parashikohet i kthjellët në të gjithë territorin, por dhe me vranësira të pakta kalimtare mesatare, këto më të përqendruara gjatë orëve të pasdites, vetëm në relievet e larta malore, në veri dhe në lindje të territorit. Era do të fryjë me drejtim veri dhe veri perëndim me shpejtësi mesatare 10 metër për sekond, ndërsa në Lugina dhe Bregdet do të arrijë shpejtësi 15 metër për sekond, më e përqendruar në jug perëndim të territorit. Valzimi në detet Adriatik dhe Jon do të jetë i forcës 1 deri në 3 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore 11 deri në 22 gradë, në zonat të ulta 13 deri në 26 dhe në Bregdet 14 deri në 27 gradë Celsius. Ky ishte edhe parashikimi i motit për ditën e sotme sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Faleminderit Klaudia. Faleminderit juve. Saktë e përqendruar.